سنت نكت مبرامية نكت جامي دو تفلاسين پر një تم me titull vendim i godzimshëm dhe kjo tem ka të bën ma shumë me ata që janë tri adoleshent por vlen edhe për ata që janë ma dy vjetër edhe ata që janë mosh mesatare por edhe për atë që është i vjetër mirë po sidomos i riu ka nevoj për të u inkuraju dhe për të motivu vendim i godzimshëm ka të bën me vendimin të cilin duhet ta merë një i ri karshi shoqërisë vetë në kuptim që cilin ka për të bo shok dhe prej cilit ka për të nda vendim i godzimshëm në lidhje me rrethin me të cilin ka me jetu dhe në mes të cilit ka me jetu dhe na jemi dëshmitar të gjithë dhe vazhdimisht na vërtetohet kjo se një pjesë e madhe e trive janë viktim e shoqërisë së keqe dhe devini tyre fillon nga shoku i keq me të cilin ai takohet andaj shpesh na ndëgjojmë se filanin e kanë zanë për vjedhje edhe themi po si ka mundësia i me vjedh kur familjën e ti e ka të ndershme përgjigja me automatizëm dhe të po shok ti ka hajduta tjetrin e zunën me drog të gjithë themi po si ka mundësia i me zonë me drog atë kur familje ti është ndershme përgjigja me automatizëm vjen të shok ti ka të këtil tretin e la shkollën i themi si ka mundësi a i fëmi me lonë shkollën kur baba dhe nona insistojnë, luftojnë, punojnë, lodhen për shkollimin e ti vjen përgjigja me automatizëm thejnë po shok ti ka pa shkollë tjetri thejnë cilat keq me prindrit e vetë i themi pika kjo është mërësi dhe agresivitet ndaj fëmijëve, ndaj familjes e vetë apo është rebelu ndaj familjes e vetë vjen përgjigja me të thënë po shokt i ka të këtilë që nuk e respektojnë nonën dhe babën edhe ke u ka bosi ta do të nuk ka dukuri negative që i ngjitet i bëhet vest një djali të ri për vetë se në përmes shoqërisë së keqe të ti dhe një pjesë e madhe e trive e din se ajo që është një për shembull gjithë natën e marrë na për kafe se ajo që është një keqe e shtin në konsumimin e drogës duke fillu me cigare pastaj me hashish e pastaj me lloje të ndryshme evolutive do e zhvillohet hip nalt e manalt e tjetri vjedh kapak e masën e pak më shumë e pak më shumë i treti dhe më thonë mashtrues bëhat e i katërti alkohol, gji, i pesti, miret me prostitucion këtë të dukuri negative një pjesë e madhe e din se i vjen nga shëshëria mire po e ka vështirë më u largu për asë shëshërie pse u ka mësu me te për shemë një kod gjatë së ndatë apo këj ka shumë kod lirë pëse këtë nuk lezon, nuk mëson, nuk punon, nuk bën i badet, ka kod lirë. E me ka me kaluat kod, në livi duhet që shni. Apo, e kjo shumë më rëndësi, bëshlëkun, që i kryohet në familje, përshka këtë mos kujdesit e babës dhe nonës në dajti, që nuk i apin rëndësi në duhet fëmisa, dhe kjo shfatke si shpesh dohet familje tonë. Një pjesë për shkak të biznesit e punëve, angazhimeve të dunjas e braktisin të rëndësish fëmijën e vetë. Dhe nuk japin as pak rëndësi ati. Edhe e njën këtë bëshlëk, dhe e njën këtë ignorim. Tjetri për shkak të mos durimit që ka, si të janë kohët fëmija për një problem, apo të jaqen një nevoja, apo të kërkon diçka, ai më njerë i vërtet jam shel gojën. Unë krijon ignorim total dhe ti dhe ajnë një një bëshlëk dhe mundohet me mbushat bëshlëkun që ja bën baba dhe nona
duke gjetë një shoqëri që zakonisht ndodhë që është shoqëri e keqe. Apo, thjesht dikush lipë shoqëni për me u knaqë në dunjo, me halal, me haram, nuk e këshirë, thjesht knaqë në une, jam miri, se jam miri të knaqë në, bile në këtë fatkecish ka në herë, i motivon edhe nona ose baba i keqë. Në i thonë djarit atë be djarë se sa i ri knaqë o ti, se na i mi bo pleqë tash edhe me dashë së në knaqë. Apo neve për neve folin njerëzit e juni tri, juve s'ka kush ju nalë, juve s'ka kush ju folë. Motivim i kurajim për gabim, edhe a i shkon edhe lidhet me shëshin e keqe. Dhe normalisht ajetet kuranore dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për këtë temë janë të shumta. Mjafton ajeti kuranor ku Allahu subhanahu wa taala thot al-akhillau ba'dhum li ba'dhin aduv illa al-muttaqin. Shokt, jarona, dashamirët që janë kon dunjo, gjithë natën kanë net çatin mahall, gjithë natën kanë net nëpër kafe, gjithë natën kafe, gjithë natën diskotekë, gjithë natën gjithë verës bashkë pushim, dimit bashkë pushim, bashkë kanë shkuar në shkollë, bashkë kanë shkuar punë. Mirë po, nuk janë zatet, ata nuk janë taku me zveti për punë të hejrit, për punë të mira. Por janë taku për punë të këqia. E këto jarana, këto dashamira, që janë dashë në dunjon njëri me e kanë dashë, e kanë respektu, e kanë deru, kanë qenë bashkë njëri me tjetrin vazhdimisht, që ka thotë Allahu për ta, el ekhillahu ba'duhum li ba'din aduv illa el muttaqin. Që ata njerës që janë konë bashkë, janë dashë në dunjon për jo për Allah, do të jenë armiq ditën kur dalin para Allahut xhallal përveç atyre që janë të devotshëm. Domethënë shikoni, sa qenë ka më rëndësi shoqënia. Je shok, shok. Dashamir, mik i afërt, i dashur në dynjë, mirë po në ahiret kemi bu armik. Pse ndodh kjo? Për shkak se ai bashkim, ai takim, ajo shoqëri, ajo miqësi ka qenë për ta idhnu Allah, një për ta knaqët e. Ille lë më të kinë, përveç atyre që janë të devotë shumë, dhe më dhënë se miqësia atyre, shëqëria atyre, jaranija atyre, nuk bëhë të armiqësi, për ku dhe zi vazhdojnë, si ku se kanë qenë dashamir, dhe rona në dynjo, vazhdojnë dashamirësia, jaranija, miqësia, shëqëria atyre edhe në hajrat. Andaj ti përshemë, ndoshta, kur ndash piti, kur shkon ushtar, apo shkon gurbet, qatë prej mërzis se u dajt e pishoku tanë edhe psa i keq edhe të kam stu të këqia nesër jo që ki mu dati me te por ki me esha ki me u mundu me mbyt edhe aj ty gjithashtu ka me qa dhe ka mu mundu me mbyt pse? Sepse aj takim, aj bashkim aj shoqëris ka qenë për ta kënaqë Allahun Gjellar dhe lidhe me këtë kujtoj jeni ajetin kuranor ku Allahu subhanahu ta tregon se jo shoku me shokun po bile edhe ma ngat, ma afër edhe djali me babën ose me nonën edhe buri me grun edhe baba me fmin kanë me ik njëri për tjetërit pse? Se cili ka telashet e vete i ka problemet e vete thot Allahu gjelal në kuran fe idha gjaati saha dhe kur ndodh kiameti qëka ndodhë? Jo me je firë u lëmërë u min e khi, wa ummihi, wa abi, wa sahibetihi, wa bëni, li kulli mërin jo me idhin, shënë një gëni. A ditë, ka për t'ik njeri ju nga vlau i vetë, nga nana dhe baba i vetë, nga gruja dhe evladi i vetë. Pse? Sepse se cili ka me pas nga rkesat e veta, problemet e veta, telashet e veta, s'ka me pas ko për tjetërin. E më slasi për atë shokun që e pandar që ndoshta edhe shtratis ju ka da, prej afërsis edhe shëshëris, dhe të vjen momenti që jo ki mu da, po ki me qenë armik i njëri tjetërit. Dhe prej argumenteve fetare tjera që të regojnë reziku në shokun të keqë, hadithi i njohur, edhe shumë ka nevoj që njëri u vazhdimisht tja kujton njëri tjetërit. Ku thot për nga meri sallallahu a.s. shembuli i shoku të mirë, edhe shembuli i shoku të keqë, është sikur se shembuli i ati që shetë parfym,
nëse nuk pajisesh me parfym prej ti spaku ke me ndëgju aromat të këndshme dhe të mira, shoku i mirë. Nëse s'jep një dhurat, dhe më thonë liber, apo pare, apo tesh, apo diçka, ka me të dhonë dhurat një fjalë të urt, një këshil të mirë, një porosi me vend. Ama zakonisht, normalisht ka me dhonë edhe dhurat që nësë kemi nevoj këtë rast për dhurat, mirë për qëllimi është i kujdesi që ka me shprej ai për ty. Dhe nëse s'mundet me ndihmu konkretisht problemet caktuar me spaku, nuk ka me qenë penges edhe dam për ty. Dhe shembul i shoku të ketë, shembul i farkatarit. Kër shkojsh të aj të farkatari, dhe aj i frin zjarmit, edhe i vjen era e keqe. E ndoshta duke e fry zjarmin, bie ndë një gaz e ti djegë robat, teshat, veshmbathjen, petkat. Dhe nëse nuk ti djegë robat, spaku era që keme ndëgju, atje ka me qenë era keqe. Edhe kështu shoqënia e keqe. Sa njerëzi që ka fillu cigaren me pi, kur ta pyetësh pse e ke nisë vëllai shok, pi shokve e nisa. Sa njerëzi ka ra burg, kur ti pyetësh pse e ra e burg vëllai shok të ma banan. Sa njerëzi kanë deviju, janë largu nga familja, kur ti pyetësh pse shok të ma banan. Në shoku i keq, do të lloj lloj të këqija ka mundësi me shkaktu të ti. Dhe për këtë shkak, ki nevoj ti me unal dhe me mendu, me shiku ka e ki për rrëth. A ki njerës që kanë ambicje të larta, kanë aspirata, dëshira, dojnë me mri dikun. Shembull, a ki shok në e kanë që, a i thotë, unë du me kry fakultetin, e magistraturën, e doktoraturën, e më bo do më thonë shkencëtar, e më bo zbulime shkencore, e më i bo do më thonë mja zbardhë ftyrën poplit tem, e më bo do më thonë kontribut, më thonë kontribut për të mirën në poplit tem, apo e ki shok njonin që, kur vjen shkollë, vjen pa çantë, do më thonë pa libra, pa fletore, a i ki bo dhe tyret e shtepis për leneve, kush e tash është nuk kanë trend mi bo dhe tyret. A ki lezu një shka, s'ka nevoj me lezu se do të maja pa i notë kalimtare pa tjetër profesori. Ka e ki shok, e ki ketë shok apo e ki atë shok? Ambicjet e larta, ambicjet e mëdha, njëriu kur ti ka mundohet me punu, me i arit ato dhe normalisht, a i të nimon edhe ty, për shumë dhe sa e është i shkëllqyshëm shembullor në klasë, ka me të nimu edhe ty nëse ti je me 2, me të bo me 3, nëse je me 3, me të bo me 4, nëse je me 4, me të bo me edhe ty me 5. Shkot mesme, apo me 8, me 9, me 10 në fakultet. Edhe kjo është një qështje që fatkesisht në kur folim, dhe më do zakonisht kemi qef, mija jonë më zbot narkoman, apo narkodiler, më zbot hajnë vjedhës pjatë shketës, më zbot mashtrues manipulant, e për tjera dhe më thonë, bere që atë vërësën, si të punoj ka pak mirë, po shkollës si t'ja për nësi mirë, po si jep, nuk, jo, na kemi nevoj, edhe dëshirojmë, edhe duhet të kemi bit e tanë, që sot jakur i kanë kushtet, dhe banë të gjithë, dhe thot, nivel i lartë, intelektual, i kulturës, edukatës, fesë, kontributit, mendjes e kështu mëra, pse jo? Sot nuk është fështirë, shkonë fakultet me 100 euro semestrë në regjistron. Për para u deshke 700 euro, 800 euro një semestrë. Sot 100 euro semestri. I regullë, 200 euro i qregullë, fakultetin e shtetënorë që e kemi. Edhe mundësit ekonomike janë më të lehta. Libra sa të dush, internet sa të dush, me lezu sa të dush, do të ki mundësi sot më boti shumë i madhë. E nuk dënë, kë nuk duhet më, e ta shti me bo atë shokë pasaja. Ose ti me kona i që nuk dënë, e me të boti kështi shokë, nuk banë. Na duhet me erit nivelin e kualitetit të mendimit, e kualitetit të besimit, e kualitetit të edukatës, e kualitetit të zanateve, e kualitetit të jetës. Nuk rritet kualiteti jetës tonë duke ne të shtonet,
نجوم دمبيلا يو مبون مانجاجيم اكتيفيتات اتاش كا اكي شوك اكي شوك اتشي لزون برديت كاني ليبر apo e ki shok atë që s'din me lezu hiç. E merë një faqe, me lezu edhe me ndesi e qëtë shkronjat, me ndesi e lezon lodhët edhe e lentët, puf, sikleti mafë. Mi thonë, hajde, hajde shajmë dikan, ose hajde i bëjmë e luj me dikan, më njëherë vjen. Thu lezën një faqe, me sikleti më të madhe lezon atë faqe, dhe thotë, ma dhe njerë mëse mundo që ka shumë. Para më do, mundimi madhë me lezu një faqe për libërit. Andë kjo është një temë që fatkesisht nuk i japin rëndësi prindërit, po edhe nasi shoqëri dhe nasi shok, që me ngrit njëri tjetrin më bë më të lartë, më bë më të mëdhej. Edhe normalisht me ndiku pastaj pozitivisht për shoqërinë, a çdo investim në zhvillimin e popullit ton është investim për nëse ne e rrisim cilësinë e standardit të jetës, po përgatisim terren më të mirë për të arritë kualitetin e standardeve të jetës edhe për fëmijët e tonë. Edhe kjo është një investim gjigant dhe madhështor që fatkesisht njerëzit nuk ja japin rëndësinë e duhur. Shikoni, që thot Imam Ibn al-Jauziu, rahimullahu ta'ala, në lidhje me, do thot, shokun që ka ambicje të larta dhe atë që si ka këto, thot, el-ajabu mimmen yatarakhasu fi al-mukhalatati që di për ata që nuk e shikojnë ka e bëjnë shok dhe me ka përzihen. Wa huwa ya'lamu anna at-tab' lassun yasriqu min al-mukhalata. Duke e di se natyra e njerëzit është hajdut, vjedh nga tabiati e atij që ti rën me të. Edhe secili për ju është argument për këtë që e tham, vetë në të kallëzoje, vetes vetë, s'ka nevojë neve. Se ndoshta ti si e shoh, ashtu ki pas edukatën familjarë, ama të nejtë me shokin tanë që shahët, një herë, dy herë, tre herë, pesë të në herë, gjashtë në herë, tuk a qelë, tuk a zgjidhë gjuhën, edhe ki njësë më shahë. Edhe shumë shembuj tjerë dhe më thonë që ndodhin zakonisht në jetë. A në të tim në Gjuziu, që di është, për atë njëri që nuk e zgjidhë me ka përzijet dhe me karinë, kur e di se natyre njëri është hajdut vjen nga tabiati i tjetrit, wa inna ma yanbaghi an taqa al mukhalatatu lil arfa'i wal a'la, por duhet mu përzi me ata që janë më lart se na dhe më ngritur se na në çka? Thotë shikoni, fil ilmi wal amali li yustafada min, në dituri dhe në vepra të mira, dituri fetare në vepra të mira që të fitojnë prej ti, që të fitohet prej ti. Shkoni do qëfar orientimi dhe është i midhon fëmijës tanë, ka me bo shok, me ka me ndejt, me ka me u shëqru. Atë që është ma i ngritur se ajë në dituri dhe në veprat mira. Edhe nërma ishtë i ki obligim me shiku këtë punë, për shumë të e qënë gjallin shkollë filore, e qënë të vajzën shkollë filore, e qënë shkollë të mesme, e qënë fakultet. A e pyjtët i ka e ka shok, me ka porinë. Me ka e kalon orë, 4-5 orë, 6 orë në ditë. Apo të të interesant të hesh ka e ka shok e ka e ka shoqe. E nesër kërë të ndjelin kopë, kërë të vinë, kërë të mbinë të këshijat, atër ndoshta ki me u zgjumi, po ka me qenë vonë. Gjithashtu, ajo që është me rëndësi me pas parashysh në lidhje me te, është se me lidhje me shoqërimin, se ndoshta për shembull ti nuk je i keq, po ai është i keq, edhe bëhet një përzirje e mira jote me të keqen e ti, e bëhet një përzirje mashtruese, do mund ti në pamje të parë dukesh i mirë, në të mbrenda bosh i keq, bosh një miks më i keq sa i keq, se ai është i keq edhe agresiv, edhe nuk e mlon të keqen e vetë, edhe njerëzit ruan për ti apo për sherri ti. Ama ti e mërë të keqin e ti është i mrena edhe karoserin tonë të mire man jashtë. Ti bosh ma i keqë se ki i pari. Se nga jashtë duke është i mirë, i sjallëshëm, së ta mësja mërmena duke askujtë se ti mund është me bona i damë,
Ama mrena të keqen që ki thith, ai nuk len rahat edhe në momentet saktu me bandam edhe zarar edhe qeder edhe krime që s'ja mermenja kërkujt. Pra bot një kombinim fatal, një kombinim i keq, i cili dhe më thonë len pasoja të rezikshme për atë dhe për shoqërinë në përgjithësi. Edhe kjo është domodin ajo që shpesh herë ka mundësi me ndodhë, pse se ti nuk u kujdese me karin fëmija jotë. Dhe lidhje me këtë, thot imami Bikajimi, rahimullahu ta'ala, thot, ijtimaul ikhwani qisman, takimin deja me shok, me dashamir, me vlazër, është dy loje. E para, thot, ijtimaun ala muaneset i tëbëi u ashagli lë vakt. Dikush rrin me dikant, pse i pajton tabiati, dhe për ta kalu kohën, të më dhonë mërzitët, s'ka punë, nuk lexon, nuk angazh, nuk është pjesëmarrës në projektet të hajrit, në projektet mira, atëherë rrinë me dikant me kalu kohën. Fa hadha madharratuhu arjahu min manfaati. Ky lloj i qeshërimit, dami është më i madh se dobia. Do më shumë ka zarar për këtë lloj qeshërimi edhe ndejeve, se sa ka dobi. Wa aqallu ma fi masbaku, çka ndodh, anahu yufsidu al-qalb wa yudayyi al-waqt. Masbaku, domi më i vogël çka është, ta prish zemrën edhe ta hum kohën. Shikoni, ta prish zemrën edhe ta hum kohën. Ma e vogla, po këto ma të mdoja që në kanë. Ti me të prish zemra në kuptimin simbolik, në kuptimin e sjelljes dhe imanit, jo në kuptimin medicinal, se edhe në kuptimin medicinal me të prish zemra është keq, po edhe në kuptimin imanor, në kuptimin edukatës është shumë keq. Po edhe humbje kohës, a ka ma keq, kapital matë madhë, matë sigur që kemi është koha, edhe ati nëse e humbje hargjën këtë, normalisht se përgjësia është e madhë, edhe zarari që ve masë saj është gjithashtu edhe ma i madhë. Thot, kjo është kategori e parë. Kategori e dytë, vështimaun bihim ala ta'awuni ala esbabin në gjatë. Dhe takim, ndej, shëqërim, për të bashkëpunu me ta rreth shkaqeve të shpëtimit. Wa tawasi bil haqqi wa sabr, dhe me këshilu njëri tjetrin në dëvërtet dhe në sabr, thot fa hadha min a'dham al ghanimati wa anfa'iha. E kjo, që kjo shëqëri, është ghanimeti ma i madh dhe dobia ma i madhe. Dhe ma i dobishëm. Ghanimeti ma i madh dhe ma i dobishëm. Do të me shikuti pse na rrim bashk, pse na takohemi. A rrim bashk për t'ja një mundin qëtërit namazin, për t'ja një mundin qëtërit largimi nga harami, për t'ja një mundin qëtërit bashkëpunimi në përhapje në fes, a për rrim bashk veç më umë kohën. Shumë është me rëndësi me shiku shkakun pëse në rrimë bashkë. Edhe fatkesish, jo që dëherë e me të gashëm na, me prish qëqërinë për shkak se, kur të analizojmë unë, pëse unë atë i rrimë bashkë, valë e kur një fardobi e stopë se rrimë bashkë unë e ti. Vesh shka zërare, dame. E pëse rrimë valë bashkë? Valë e se umësumë, se ndahemi. Jo, jo. Ma mi dojë usatë se nesër. Se nesër ki mu dojë, jo vetëm ka shpadharmi, ki me qenë dështa, po ka me qenë vonë. Andaj, o djali ri, o musliman, o besimtar, bënu i menqur edhe me ndjeprejt, kujdesu për gjatë e dobishme në jetën tonë të dynjas dhe në jetën tonë të ahiretit. Mos lejo që të shkon jeta në kamar, në kuptimin e rrezikut me atë që rinë dhe me atë që shëqërohesh. Sepse këtë takim me Allahun Dhul Gjelal, takim të vërtet i cili nuk anullohet dhe nuk prolongohet, e adit do të kafshesh dorën tënde. Shikoni, nga keq ardhja pëse ndete me filanin dhe falanin për ka me qenë vonë, jo me ja uddu dhalimu ala jedih, adit do të kafshon zulumqari dorën ti, për amdo dorën, tisot, një gisht e kifshtir me kafshu, jo dorën gjithë me fund në gojën tënde. Ja uddu dhalimu ala jedih, edhe dhe thot qka, ja lejteni lem et tëkhith fulanën khalila, ah si kur mos të kisha marë filanin si mik,
واتخذتم مع الرسول سبيلا اتي شان ديك روكو نبي غامير صلى الله عليه وسلم با شم ديم تري صوت përshkakt të trendit e shajnë islamin dhe musliman për popullit ton që vinë nga babalar dhe prinder musliman pse se trendi është me shaj islamin se filan politikoni për eshan filan intelektuali për eshan edhe ai tash eshan andaj kur futesh në internet faqet e gazetave del një lajm që flitet kundër islamit më njëherë ki komentet në përkrahje të asaj sharjes. E këtyre na u themi, këtyre djemve të ri që janë viktima e paragjykimeve dhe stereotipeve që krijojnë nga elita politike dhe intelektuale momentale shqiptare, që marrin guximin me shoh fen islam dhe musliman praktikant të fes, u themi atyre, keni parasysh këtë porosi hynore të Allahut, krijuesi qeve dhe tokës të Allahut për qiplot. Sot të ndjeke X-in dhe Y-in dhe more guximin prej deklaratave të tyre të shash islamin dhe muslimanët. Nesër do të bëhesh pishman, nesër do të pendohesh, nesër do të kafshosh dorën tënde dhe do të thësh ja lejteni lem attekhidh filanen khalila ah si kur mos ta kisha marë si mik filanin e mos kisha ndjek rrugën e ti o të khathtu marë rasuli se bila e të kisha ndjek rrugën e pejgamberit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam mirë po qka të ndodha dit shikoni qfar shqarim interesant për të gjithë këta njerës edhe për të tjerët. Idh të berra alledhine të biu min alledhine të bau wara u l'adhab, kur do të distancohen liderët prej atyre që i pasonin në qka, në të bërit krim dhe gjuna, në marin e qendrimeve kunder fesa Allahut dhe drejtsis, do të distancohen ata që ju i logaritëshin si lider të juaj, dhe do të thënë a ishte thjesht mendimi jon na nuk ju thirëm me dhun dhe detyrimisht na ndjekni neve andaj ju duron e dënimin për ju na e kemi mjaft dënimin ton se këta ndjekësit e këtyre elitave intelektuale dhe politike islamofobe dhe anti-islame kur të shohin dënimin Allahu dhul gjelal ata do thënë, ej, e ditë qka na ishim tribe, ishim adoleshent, manipulun me neve, ishim të keq përdorun, na nuk i dishim mirë gjonat, na zotën se kishim pa këtë botën, s'kimi studiu këtë filozofit, e pam se ishte trend me shaj islamin, e shajtëm edhe na. E kush i ka fajt? Filoni, lideri politik, filoni, lideri intelektual, filoni, pronari gazetës, filoni, kolumnisti, filoni, filozofi, ata ashtu neve na mësojshin edhe na orientojshin edhe na masatynve. Andaj, ata denoni jo neve. Këta të parë kanë mënë, e, ditë shka, na me zorë që kemi shti juve, ju, na e kemi fol, ju keni ndjek, si na, si ju. Bollë e kemi na dënimin tonë, s'kemi na edhe për dënimin e juj me vujtë. Mirë po, Allahu Dhul Gjelal, gjithë ka me i dënua, përshka këtë qka abuzimit abuzimit me një begatit madhe që a ka dhonë njëriut ajo është mendja dhe nuk ka ma kesh ku njëriu e shet trunin e vet e jep me qira mendjen e vet e shkel këtë begatit madhe që a ka dhonë Allah dhe nuk mendon me kokën e ti për bëhet preh viktim e trendeve politike, intelektuale, mediatike në kohë kur ai ka jetu. Dhe kështu edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte njerëz që shkuan viktim se paria i dhujtare në Mekë e refuzoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe pengonte edhe me dhun, por edhe me autoritetin që kishin njerëzit bën musliman. Andaj në kohë caktuar në fillimin e islamit
u detiroheshin njerëzit me shku fqe u razit buan musliman. Edhe këta sot dojnë neve me në sjell islamin në përpodrume, me në e bo gjamiat ku nuk shifen. Edhe pse me ligje urbanistike, monumentet historike, nuk lejohet mbulohen prej objekteve, nuk lejohet spaku prej 50 deri 100 metra, duhet me konë larg monumenteve historike, dhe gjamiat një pjesë e madhe atyve janë monumente historike. Mirë po kur vjene puna gjamia, thejen këto ligje dhe jipen leja me bo ndërtimet mëdhaja, mi mshel, mi mbulu gjamiat, mos mu pa minaret, se u pengojnë. A kisha dhe katedralat në qendër, letë shifën ato. Edhe këta që i bëjnë këto intriga dhe këto hile dhe mashtrime, pa dyshim se kanë me u balafaqu me Allahun Gjelal, dhe kanë me dhonë përgjigje për këtë miqësi dhe shoqërim dhe aleant dhe grupim që kanë bënë në dunjo. Diko shpytive ka mundësi me në thonë, hajtë pre hoqë se ju i njëmsu me i lidhë punt, me jetën pas djekës na, këtë jetë e jetëm, qka të bëjmë, bëjmë, qka të fitojmë, fitojmë, qka të humbim, humbim, ajo neve s'na interesën. Në u themi, jo vetën në të botë, po edhe në këtë botë e zeza, kobi, e keqa, do t'ju ka plënë, nuk shkon gjatë, se dvjedhish të mirat publike, dvjedhish pasurin, tatimin e popullit tanë, interesat e popullit tanë, shkelish vullnetin dhe dëshin e shumicës popullit tanë, ky zullum do të ketë fundin e vetë, pa tjetër në dynja, para se me pas në ahiret. Dhe alhamdulillah Allahu që për e shojmë në tash, se shumë kryetarë në lindin e mesme që përkraheshin nga perendimi, edhe pse bëshin zulum, krime, ndaj popullit vetë, ata kur kanë ardhë pushtet, s'kanë mendu që kështu të poshtesum kanë me dalë. Ama nuk zgati shumë, arritin ata vetë me pa poshtesimin dunjo, por edhe bota mba. Përderi sa perendimi i gëzohi protestave, revolucioneve në Arabise, undryshun do sende, kështë e shkanë dohë, kush që agropon një grobë vlaut vetë, si është fjala urtë, bie vetë në atë grobë. Dje, si pas lajmeve, 800 qytetet perëndimit kam pas protesta, si kurse të Arabisë. Duke fillu për qytetet të mëja, New York e Washington, e pas e këtë tjera, 800 qytete. Do thotë, dunjoja rrotull. Dunjoja rrotull. Atë që ti u gëzojshë kur vritishin ato me zveti, o, për këthejt, bile që ka është ma interesante, njëra prej pankartave, do më atyve shkrimeve që i kam pas ata protestu si të mos në New York, në rrugën Wall Street që është berza botnore aty, ishte qka vëndoni regull në shëriatit në banka, kërkojnë banka islame, se veç ato janë shpëtim për ne. E kinë në Prishtinë, në Tiranë, e në Shkup apo në Tetovë, thëtë qka islami është ekstremizëm, radikalizëm, talibanizëm, pra mundo, e krason islamin me Afganistanin që s'ka ullë të asfaltu më asë një ullë të asfaltu më atje, dënë me thonë që nëse bomin a musliman, kina me metë shumë largë dë njësë. A i midis njësë këtë përthotë, na përkërkojmë islamizim të bankave se na vjodhën këta. Në i murën këtë parët edhe i keshë përdorin pasurit tonë, dhe mund të bankat e mdoja edhe këta kompanit e mdoja botnore. E ta që kanë me thonë? Që kanë me thonë? Andaj leta kemë parasysh këtë porosi kuranore, se nesër kër dhëtë e shojnë dënimin edhe liderët e tyre, edhe ndjekësit e tyre, dhëtë bënë pike pesë me zveti, dhëtë ngrinden me zveti, kush kanë me marë përgjësin, ama dytë kanë me pasë përgjësi dhe dytë kanë mundë shku dhe kanë mundë dënu. Për këtë shkak, një projekt pune për të largun nga shoqëria e keqe, me qëllim projekt pune, largimin nga shoqëria e keqe, për të bodë më dhonë pjesmarët në shoqërisë mirë dhe aktivist në përmisimin e shoqërisë cilën të jeton,
me synim largimin nga shoqëria e keq për të fituar dynjën dhe ahiretin. Cilat janë pengesat në këtë rrugë, në realizimin e këtij projekti? E para, lishmëria jote me ta, se ti je lidhë, më një kohë gjatë ke kalu, e ke vështirë më largu, pengesë. Normalisht ke kalu momente të knatësive, momente të ndryshme, dhe ato nuk lonë qaq letë më shkep. E dyta, insistimi tyre me të marrë me veti, nuk lonë ato. Për shembull, ti kur shkon në xhami e thirr një herë, vjen mirë, s'ka asnjë problem. Ama ai kur thirr ti në koncert, thirr një herë, dy herë, tre herë, pesë herë, 10 herë, desha të marrë me veti. Ose kur thirr për shembull me vjedh, thirr një herë, dy herë, pesë herë, 10 herë, pa të marrë me veti s'ka. Ai smërzitet me thirr ti në punë këqija. A ti mërzitesh një herë nëse e thirr në xhami për zyti mos e thirr. Andaj pengesë e treta do të nxjerrin një situatë të vështirë që e ke shumë vështirë me sqaru tash, pse po largohesh prej tyre? Se marrët, është me kallëzu pse ato më kanë bërë ket, më kanë mësu ket, më bërë ket. E ke vështirë ti me sqaru pse ti po ndahesh prej tyre? Se deri ja ke thonë, jo të mirë janë, të mirë, ato i kem lutur. E katërta, ti di sekretet e jetës, tash nëse largohesh prej tyre, ata të kërcënohen. Ej, di çka ke voti, unë e publikoj filan veprën, e publikoj filan gjong. Ande ti zgudzon se bëb sekretit mu da për tynve, është penges. Pes, me ndonë se, si ti losh, ato s'keme gjithë më shok tjerë, keme me të vetë. Të janë pengesat që dhvinë ty në rrugën e largimin nga shoku dhe shëqëria e keqe. Mirë po, si mënyrë për t'i te kalu këto pengesa, është një këshil, ajo është kjo që vjonë. E para, mundo që të vizatosh vetës hapa konkrete dhe praktike për të largun nga shoqëria e keqe, të cilat kimi i ndjek një pas një. E ato janë. Një, çdo javë, do më dhonë, spaku një dit, në dit 10 minuta, re edhe fillo me analizu ti vetë, gjendjen tone, edhe damet, e shësh një skeqe. Pse se ti ki nevoj, alo me bindë vetën, se nuk ban me vazhdu ma qësh një të keqe, se reziku shkon të ushtu. Edhe në që nuk largohesh me ko, ka mundësi me qenë vonë. E dyta, një ditë tjetër, caktoja vetës njoft, që gjysëm ore, apo tre qerek ore, apo një orë, fillo me menu për ahiretin, për kiametin, për këto momentet që i përmenda, kur dohet njëri u pishokut vetë botë armik, kur dohet nga nona dhe baba i vetë, nga vlaug dhe gruja i vetë, nga fëmje vetë, atë momentin tjetër kur ata lideri dhe ndjekësi i ti, pasusi i ti, kur grindet me zveti, filloj dhe mendoj këto momentet ahiretit, që të mushë zemra me iman dhe të shofë se ej, aja vlenti me humë, atje të përhershme për shkak të këtyre ditëve të caktuara dhe të kufizuara të dunjos. E treta, shkruaj një, domthonjë një letër apo një poster më të madh edhe gjetë diku në murin e dhomës tonë ku kemi shkruajt. Mendo me mendje, jo me emocione. Apo kujdesu për gjërat që të bëjnë dobi, e lëri gjërat që të bëjnë dëm. Apo, shoku i keq barazi me dështim në dynjë, dështim në shkollë, dështim në punë, dhe humbje në ahiret. Apo, fjalë mos ju nënshtro insistimit të tyre me të kthy prapë. Edhe gjërat e ngjashme si kjo që ti me të motivuar dhe kur ti lexosh normalisht fillon me fitu energji shtes. Dhe shiko her pasere këto fjallë dhe porosi, fjallë të urta dhe këto porosi të urta, që me tashtu vendoshmëri në vendimin tanë. Lajmëroj të gjithë, se je largu pi filonit dhe falonit dhe shokëgjisë të keqe. Pse? Se sa ma shumë vete që e din se ti je largu pi tymve, kur dënë mu këthia të dhënej, po ti tha që se ki ma të shokë. E fillon ai ty me të pyet apo me të qortue edhe ti normalisht e ndihmon ti me met larg tyre. Pes,
ndroje numrin e telefonit, ndroje e-mailin, ndroje profilin Facebook, mos kesh më mundësi me kontaktu me shoqërinë e keqe. Që do më t'i këputi ishë lidhjet 100% me shoqërinë e keqe që mos kenë mundësi ata, do më thonë me të rikthy për sëri. Nëse dikush pi jo pi të këshive, po pi ative të padobishmive, që s'kanë ambicjet larta, do në mu taku me ty, tu i hajde në gjami të komi. Akshamin e farim në gjami edhe bëjna më abet që kemi nevoj. A ditë keqin mësë jep të kemi, mësë të ka kur me te, sepse të gjitha kemi me te, të dopson qëndrimin tanë dhe të leton këthimin tek ata. Shtatë, vazhdimisht kujtoja vetes e ti njëri i ri, dhe mos e shiko të kaluarën tonë, por shiko planifikimin për të ardhmen tonë. Dhe asnjëherë mos u frigo nga fakti se ata dinë mangësitë e tua, dobësitë e tua, dhe se ata mund me të qortua apo mund me dobësu me to, sepse normalisht ka mundësi e keqe një ditë dy mu përmend, por e mira jote që ke me boti vazhdimisht ka me embullu atë keqe dhe ka muaru e keqa, ka me met kujtesve që e mira. Si shembull, shumica e muslimanëve kanë dëgjuar për Khalid bin Velidin radhiyallahu anhu. Këtë muslimanët kanë dëgjuar për Khalid bin Velidin. Edhe këtë muslimanët i din heroizmat e Khalid bin Velidit në Islam. I din, do thot, veprat e mëdhaja, kontributin e madh, flijimin e madh për këtë din. Në lezojmë historinë e Islamit se në betejën e Uhudit, njëri për shkaktarve që u shkaktoj humbje dhe dështimin matë matë muslimanve, kush ishte? Kush ishte? Khalid bin Velidi ishte. Ama kush e përmenjë këtë fakt? Dhe dhëtë këtë fakt ka qenë e kalume, ka qenë gjahiljet, ka qenë jo musliman. Se përmenjë kër kush për muslimanve, ndoj a i përmenjë dhe historie dhe t'i e lezon aman kujtesën tënde, nuk është një formata e para, është një formata 50, 100 në fund atje. Se informatet e mira, dodhit e mdoja që ka bo Khalid bin Velidi, i kanë luat të qëtë edhe për ty normalisht, nëse ti e pendu sinqerisht edhe ai dhe ti përmende, se e vepët e tuja të mire që ti kemi e bo në vazhdimësi, kanë mi mu luat të qëtë edhe kërkosh mos s'ka mi përmende të kalumet, edhe të ne zë dhe popë dhe kanë një fjallë populore, thot, nuk pysin njëzë si ke qenë, pysin si je. Edhe kjo është e vërtet. Andaj, ishë mëse bënë muhabet agja. Tet, mundohë që vazhdimisht mi falë namazet me gjemat në gjami. Dhe, lutë Allahun Dhul Gjelal me të largun nga shëqërije e keqe dhe me të forcu në rrugën e ti, në rrugën Allahun Dhul Gjelal. Nënd, vazhdimisht në dëgjo ligjërata, live, gjallë, por edhe, do thotë, në përmes CD-jave, në përmes internetit, që tjesh vazhdimisht në kontakt me diturit fetare, me porosit e ulemave, me kshilat e tyre, me inkurajimin e tyre, që ta mash nivelin e imanit lartë, për mësmetlon aji me deviju edhe me udopsu. Dhejt, vazhdimisht lezon nga Kur'ani, mëselen Kur'anin mazdore, gjdo dit nga një faqe nëse së mund është ma shumë, vazhdimisht lezon Kur'an, edhe rritë e imanin tanë, edhe lidhe zemrin tanë dhe me Kur'an. Një mëllit, mundohë me falë namaz nate, ndoshte jo për herë, për spaku një dyre qatë, ose vënoj e vitrin pak ma shumë, që para se mëro me fletë, letjet me namaz për fundimi i asaj dite. Mëselen, kaloj e dhe më dhohë mëro në gjumë, pa mor abdes dhe pa u falë. Dë mëllit, mundohë me agjeru të honë të ente, me eshtu i badetin tanë, se ku të ashtu që i badetin, normalisht, për shembull, ti kemi shku me nejtë me në shok që pinë cigare, për shembull. Edhe thot, a do me një që thot, jo agjeru shumë janë. Te e të në takosh me te, jo agjeru shumë janë. Po a i mos vetë mu taku me ti, se të mund ti se një bashkë që i ati me pinë cigare, ose zotin në rritë për nëjë punë të keqe. 13, më shkën ato vendet që ti kujtojnë të kalumet. Ndroj vendet, nëse ki shku për shembull para, në lindje të shko në përëndim, kishku një shko në veri, në mundroj vendet, më shko në të vendet kalumes, të anës e atët i kujtojnë, ndoshta ti shishmojnë, e ndoshta dështon edhe bjerë për sëri në to gabime. 14,
mos lën me veti asin sen që ti kujton të kalumen, as fotografi, as SMS, as numër telefonit, më dhonë bën, do dhët, si thuhet, kompjuterit, kompjuterit formatim, kejt, fshinje kejt, mos lën kur një sen nga e kaluar jo. Pse se, nëse të kujtohet për shembull diçka, ai ta thirri filonin. Në kinë ngushtitje shpirtërore ai edhe kthehesh përsëri në adetin e vjetër. 15, domethënë, kputet çdo lidhje me shoqinë e vjetër dhe mos lejo në asnjë formë me pas kontakt me ta. Pra kjo është forma praktike, se si ti mundesh me rrugë nga shoqëria e keqe. A sot një pjesë e madhe rinison vun nga shoqëria e keqe. Edhe djemt edhe vajzat. Edhe puna për shembull e zinos, edhe puna e gjveshjes të vajzat, në shumicën e rasteve ndodh për shkak të shoqërisë së keqe. Për shkak të një vajze të pandershme dhe të guximshme në lakuricin e saj, edhe në shkelin e nderit të saj, ndoshta infektohen edhe vajzat tjera dhe ju duket se ajo u kënaq e këto metën kurkun. E ta shvrapojnë edhe këto pas asaj e dhujnë atë që ka bua ajo. A në shoqëri e keqe, është e rrezikshme për çdo të ri dhe të re. Sidomos të kora kër komunikimi veç është interkontinental. Ma nuk është komunikimi veç në shkollë. Për para ka qenë komunikimi me i kufizum. Pse? Ke mujtë me kontaktu dikan lagjet ku i ke jetu, apo në shkollën ku ke mësu, apo në lagjen e dajalarve, apo tezeve, apo migjalarve dhe halave. Dhe kjo ka qenë, dhe mund, perimetri i qarkullimit edhe kontakteve tuja. Me shtimin e telefonit, u zgjeru perimetri i kontakteve. Me dalin e celularve, u zgjeru. Me dalin e internetit, dhe tash mos ka kufi. Një djalë në Shkup ka mundësi me kontaktu me një vajzë në New York. Apo me një djalë në New York. Një vajzë Shkup ka mundësi me kontaktu me një djalë në Kanadë, Toronto, ose me një vajzë në Toronto. Një djalë Shkup ka mundësi me kontaktu me një djalë apo me një vajzë në Pekin, në Kinë, apo në Tokio, në Japoni, apo në Melbourne, në Australi, apo në Afrikën e Jugit atje. Do të ketë dunjon, nuk është, do të për 2 sekunda kontakti, e tash, do të nevoje për të mbrojt nga shëshirë e keqë është edhe ma e madhe. Se tash, ndikimi është interkontinental. Edhe në botë kuptime, edhe në sjellje, edhe në edukat, edhe në adete, në shumë gjëra. Andaj kemi nevojë që të kujdesemi, të ruhemi nga shoqëria e keqe dhe nëse ka ndodhur që jemi bën viktimë e shoqërisë keqe, kemi guximin edhe të marrim vendimin e guximshëm për të larguar prej tyre, e atëherë kemi shiu kënaqësinë e largimin nga ignoranca në udhëzim, nga errësira në dritë, edhe normalisht kemi qenë shembull i mirë edhe për të rrethin ku ti jeton edhe vepron. Lutim Allahun Xhelal që të udhëzon popullin ton, tri dhe treja tona, e usim Allahum Gjellal vazhdimisht, na vazhdon të na jep dhuratën e mirë të kësaj feje dhe këti islami, me të cilin Allahu na ka ngrit, edhe na ka mbrojt, edhe na ka ndihmue, e usim Allahum Gjellal kur mës largon këtë fej nga ky vend dhe ky vatan dhe kjo të troje, e usim Allahum Gjellal na bon vazhdimisht kënar me këtë fej, të dobishëm me këtë fej për këtë popull, që të vitojmë të mirat e dunjohës dhe akiritit, lusim Allahum Gjall, në bjetët të bishme dhe vepra të mirat, në epsin qëritet në fjallë dhe vepra, vallahu ta'ala alam, sallahu ala Muhammedin, wa akhiru davanën, alhamdulillahi, rabbil alemin.